Bashkësia Islame e Kosovës reagoi kundër ambasadorit të Kosovës në Francë, Qendrim Gashi, i cili shpërndau një artikull të gazetës franceze Le Figaro, ku ishin përdorur karikaturat e profetit Muhammed të revistës Charlie Hebdo. Ky akt është i papranueshëm, i dënueshëm dhe një veprim i tillë vetëm sa arrit mosdurimin, urrejtjen dhe mosbesimin mes njerëzve, ofendimi dhe sulmi i tjetrit e sidomos kur kjo e ka të bëjë me çështjen e besimit, nuk paraqet asnjë vlerë, thuhet në deklaratën e lëshuar prej saj. Aty theksohet gjithashtu se harmonia ndërfetare që ne kultivojmë me shekuj mund të jetë shembulli më i mirë edhe për popujt dhe shoqëritë e tjera. Këtë shembull të mirë e vlerë të kombit ton do të duhet ta ndiqte dhe ambasadori ynë Zoti Gashi, e jo të bëjë të kundërtën, e me veprimet e tij të kontribuojë në urrejtjen me bazë fetare. Ambasada e Kosovës në Paris e kontaktuar nga zëri i Amerikës nuk komentoi reagimin e Bashkisë Islame të Kosovës. Bashkësia Islame dënoi ndërkohë edhe aktin kriminal ndaj mësuesit francez, duke shtuar se në të njëjtën kohë angazhohen që besimet tona të mos përdoren për urrejtje e mosdurim, por për bashkëtesë, njohje, respekt e dashuri.